Përshëndetje nxënës, po takohemi përsëri me lëndën e edukatës shtetare. Njësia e re të cilën do ta mësojmë sot është riciklimi mbeturinave. Unë jam simdhënësja Sadvere Biçku. Që janë hedhurinat, mbeturinat? Hedhurinat janë gjërat të cilat ne i hedhim, sepse nuk kemi nevoj për to. Kur këto gjëra përfundojnë në mjedisin tonë dhe nuk përdoren më, ne i quajmë mbeturina. Kurse mbeturinat të cilat deponohen e deponi, ku asgjësohen, i quajmë dotës. Për këtë arsye, shpesh mund të dëgjojmë thënjen se nuk janë të gjitha hedhurinat mbeturina. Mbeturinat nga natyra mund të jenë të lëngëta, të ngurta, ushqimore, shtëpiake, industriale e të tjera. Ato paraqesin gjithmonë rrezik potencial për mjedisin dhe për ne. Rreziku nga mbeturinat. Mos u mësoni të jetoni me mbeturina, sepse ato një ditë mund të bëhen pjesë e jetës suaj dhe prezenca atyre nuk do t'ju pengoj fare. Nga mbeturinat vijnë shumë gjëra të këqija, sepse ato së pari shëmtojnë mjedisin dhe mjediset e shkatruara dhe të pa rregull të zgjojnë ndjenjen e njerëzit për agresivitet. Mbeturinat ndotin edhe pjesë të tjera të mjedisit, tokën, ujin, ajrin. Çdo njeri nga ne është përgjegjës për mbeturinat që i krijojmë në shtëpi, shkollë, lagjë dhe qytetit dhe në vendet tjera publike. Mbeturinat duhet të hedhen në vendet e caktuara, shporta për mbeturina, kontejner e të tjera. Sot kujdesi për mbeturinat nuk është vetëm obligim, por është edhe sjellje e mirë në shoqëri. Prandaj, mos nguroni ta bëni atë. Sa janë mbeturinat e rrezikshme? Mbeturinat mund të jenë të rrezikshme sepse janë vende të përshtatshme për zhvillimin e baktereve, për tërheqjen e brejcëve dhe insekteve, si dhe mund të jenë të ndeshme. Disa mbeturina, si për shembull qelçi apo shiringat medicinale, mund të jenë të rrezikshme për fëmijët dhe shtazë të ndryshme. Kontejneret e strëmbushur gjithashtu ndikojnë në ndotjen e mjedisit, sepse nga ato mbeturinat shpërndahen në për tokë. Qeveritë shpenzojnë shumë para për pastrimin e rrugëve, parqeve, lumenjive nga mbeturinat, të cilat hidhen nga njerëzit e pandërgjegjshëm, prandaj ne duhet të ndihmojmë në projekte të dobishme për qytetarët dhe të jemi të suksesshëm. Për t'ju shmangur këtyre dukurive negative, duhet të jemi të kujdesshëm dhe të veprojmë në mënyrë sa më të drejtë dhe të shëndosh për veten dhe mjedisin. Veprimi drejt me mbeturinat. Me hedhjen e mbeturinave në kontejner dhe dërgimin e tyre në deponi, ku në vazhdim do të kenë tretman adekuat, ne bëjmë vetëm hapin e parë në aspektin e mbrojtjes së mjedisit nga to. Mbeturina, siç janë letra, qelçi, plastika dhe tekstili, duhet të hidhen në kontejner të caktuar të cilët pastaj dërgohen në reciklim, ku klasifikohen, përpunohen dhe sërish vihen në përdorim. E a dini se sa kohë nevojitet për zbërthimin natyror të disa hedhurinave? Për zbërthimin e qelçit nevojiten 4.000 vjet, qesit plastike 1.000 deri në 10.000 vjet, shishit e plastikës 100 deri në 1.000 vjet, gazetat 6 deri në 12 muaj dhe copat e mollës prej 3 deri në 6 muaj. Çka është deponimi? Vetë fjala deponim nënkupton mbledhjen, grumbullimin apo akumulimin në ndonjë materiali. Vendi ku deponohet dhe përpunohet materiali hedhur edhe i mbledhur quhet deponi. Aty janë hedhur edhe materialet e ndryshme të lëngta të krijuara nga procesi i kalbjes së mbeturinave, të cilat pastaj ashtu të derdhura në sipërfaqen toksore kanë depërtuar edhe në ujrat nëntoksore. Vendet e tilla kanë kundërmuar erë të rënd, të cilat kanë tërjekur insekte, shpezë dhe brejtës. Gjithashtu kanë qenë edhe të ndeshme dhe kanë paraqitur rrezik për bashkësitë njerëzore si në pikpamje shëndetësore, ashtu dhe në atë materiale. Sot deponit moderne ndërtohen si pas standardeve bashkohore, me qëllim që t'i përmbushin kushtet dhe të jenë të sigurta për mjedisin. Edhe në Kosovë ka filluar ndërtimi i deponive moderne, dhe me tendencë që çdo qendër regjionale të ketë së paku nga një objekt të këtill për trajtimin e mbeturinave. Klasifikimi i mbeturinave. Si parakusht për fazën e riciklimit të mbeturinave është edhe mbledhja atyre selektuar. Mbeturinat të cilat dërgohen në riciklim duhet të mblidhen në kontejner special të cilët janë të ngjyrosur me ngjyra të saktuara. Kontejner për letër me ngjyrë të kaltër,
kontener për plastik me ngjyrë të verdhë, kontener për sheq me ngjyrë të gjelbërt e të tjera. Çka do të thotë riciklimi? Riciklimi nënkupton mbledhjen e mbeturinave dhe përpunimin e tyre, me shfras përfitohen prodhime të reja për destinim të njëjtë apo të ngjashëm. Fjala riciklim rrjedh nga fjala recycle, që do të thotë ricikël i përsëritur. Simboli për riciklim përbëhet nga tri shigjeta të cilat simbolizojnë fazat e riciklimit: mbledhja, përpunimi, prodhimi. Çdo të arrijmë me riciklimin e mbeturinave. Me riciklim sigurojmë mbrojtjen e natyrës dhe pasurive të saj, zvoglim të ndotjes së ajrit, ujit dhe tokës, kursim të energjisë, zvoglim të hapësirave të deponive. Por mbani mend, riciklimi mbeturinave nuk është i mundshëm vetëm në qoftë se ato mblidhen të ndara. Para jush kemi prezentuar dy fotografi, dy punime nga materiali ricikluar, punuar nga nxënësit e shkollës fillore Ismail Qemajli në Prishtinë. Artet e bukura u dhequn nga mësimdhënësja Luljeta Rama Muçaj. Rrethi i mbyllur. Kur mbeturinat e riciklohen dhe kur blejmë prap prodhimet e ricikluara, i shfrytëzojmë ato dhe prap shkojnë në riciklim me qëllim të përdorimit të ri. Ne mbyllim rrethin dhe në këtë mënyrë zvoglojmë harxhimin e lëndës së parë dhe të energjisë gjatë prodhimit të një produkti. Mbylljen e rrethit mund ta ndihmojmë duke bler prodhime të cilat janë të ricikluara dhe të cilat mund të riciklohen prap. Në qoftë se ndonjë prodhim, për shembull, në një lodre kemi shfrytzuar dhe nuk luajmë me të, ne duhet ta ndajmë, ta dërgojmë në fabrikë për riciklim dhe nga kjo lodër do të prodhohet ndonjë prodhim i ri. Duke prodhuar ndonjë lodër të re nga ajo vjetra, ne kemi mbyllur rrethin. Për të ndihmuar këtë proces shumë të rëndësishëm, ekzistojnë dy ligje të blerjes së arsyeshme. Zgjidh prodhimet të cilat mund të riciklohen dhe zgjidhni prodhimet të cilat janë të punuara nga materiale të ricikluara. Pse riciklojmë? Me riciklimin e letrës zvoglohet edhe sipërfaqja e deponive, kurse në pasurinë e maleve tona, sepse për prodhimin e vetëm të disa fletave për libër duhet të prejmë një trup drunor i cili nevojitet së paku 30 vite që të rritet, dërsa ky trup për një vit mund të pastroj 30 kg, ndotësisht të ndryshëm nga ajri. Për prodhimin e letrës së ricikluar, shfrytëzohen dy fish me pak ujë dhe energji sesa kur prodhojmë letrën nga druri. Riciklimi plastikës. Me riciklimin e plastikës zvoglohet hapësira materialeve të deponuara në për deponi. Koha e zbërthimit natyror të plastikës është 100-1000 vjet. Nga plastika e ricikluar mund të prodhohen materiale sintetike, të cilat përdoren për prodhimin e veshmbathjes, në industrinë e gomave për prodhimin e shisheve të reja të plastikës, prodhimin e lodrave të ndryshme e të tjera. Riciklimi i qelçit. Me riciklimin e qelqit kursejmë energjinë dhe ruajmë mjedisin tonë, sepse koha e zbërthimit natyral të qelqit është shumë e gjatë, dikun rreth 4.000 vjetë. Riciklimi është i dobishëm sepse qelqi shkrihet në temperaturë më të ulët se sa rëra. Për shkrirje qelqit nevojiten temperatura prej 1500 shkallë Celsius. Pas riciklimit të qelqit, fitohen prodhime të reja nga qelqi, të cilat pas ripërdorimit prap mund të riciklohen dhe prap të fitohen prodhime të reja. Në këtë mënyrë, vazhdon pa ndërprer cikli rrethor i riciklimit të qelqit. Detyrë shtëpie. Punoni diçka sipas dëshirës suaj me materialet të cilat i keni në shtëpi: letër, plastik, qelq, çka do qoftë. Miru pafshim në orën që vjen.